Mani janë ndikon 18-19, dhe i tani kem pas 217 pacienta që kanë kërku ndihmë në qendrën emergjente. Shka është më rëndësi, pej tyne, 21 raste kanë qenë të lënduar me mjete piroteknike. Kurse, në qëto 21 raste, hinë edhe një që ka qenë me armë zjarë, do mon me plombë qarë që shuën është. Pej këtyne 21 rasteve, 2 në gjendje të rëndë, kurse tjerët janë trajtu dhe janë shumë shpe. Kurse dyën pranuan njën në klinikën e kirurgjisë plastike, një fëmi të djeqarë, kurse tjetëri në klinikën e oftalmologjisë. Shikjo, moshat janë pej 6 djeqarë, fëmi dhe në gjarët të disa vjeqë. Stafi është normal, dhe më në proporcional me ligjin dhe regulorën e punës, mirë po është një problem që qendra emergjente është e stërngarkuar për shkak të referimit të pa kontrolluar të pacientëve si nga spitalet periferike apo rajonale, si nga ambullantat e mjekësisë familjare. Dhe për shkak të asaj ne jemi të stërngarkuar.